Përshëndetje të gjithëve. Para disa ditësh gjatë protestës kam folur për një ngritjen e një kuvendi kombëtar qytetar. Dhe pak a shumë ka marrë pëlqimin e një pjese të madhe të popullit këtu në shesh. Kemi diskutuar dhe me grupin koordinues të protestës dhe jemi futur punës për ta bërë këtë. Janë mbledhur rreth 500 kandidatë potencial, por përpara se të vazhdoj, përpara se të vazhdojmë kemi nevojë për një miratim ose për një pëlqim themi. A jeni dakord që ta vazhdojmë një punë të tillë apo jo? Okej. Shumë mirë. Në çastin që ata njerëz do të përzgjidhen, do të jenë jo më pak se 300, pra një përfaqësi shumë e gjerë që të përfaqësojë të gjitha segmentet e protestës. Do të vinë këtu përpara popullit dhe secili do duhet të marrë miratimin nga populli. Nuk do të ketë, nuk do të ketë asnjë që të jetë i zgjedhur nga vetvetja ose nga grupe të vogla, vetëm me miratimin e të gjithë popullit protestues. Kaq kisha, ju lutem, ju lutem të mos e pakësojmë protestën. Shqiptar, mblidhuni në shesh, protesta është e gjallë dhe po vazhdon. Mos dëgjoni propagandën e Taulant Ballës edhe të zagarëve të tjerë të pushtetit. Protesta është e fuqishme, do të vazhdoj deri në rrëzimin e kësaj qeverie.